Lufta në Ukrainë ka kaluar 470 ditë sikur Vladimir Putin urdhëroi pushtimin në shkallën e tyre të gjerma 24 shkurt të vitit kaluar. Teksa prej fillimit të qershorit, forcat ukrainase kanë nisur një kundër ofensiv me synim lirimin e trojet të vëpushtuara. Donsa shende herët për të folur për rezultatet e saj, presidenti Zelenski theksoi se sa e rëndësishme është që Ukraina të fitojë luftën dhe të mos pushtohet nga Rusia, duke dërguar një mesazh të qartë dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rëndësinë e luftës në Ukrainë e kanë padyshim të qartë në shtëpinë e bardhë, duke qenë se pikërisht SBA-ja të jetë vendi që po mbështesin më së shumti forcat ukrainase, qoftë ekonomikisht apo qoftë edhe me pajisje ushtarake. Tregtia me Pakistan ka shënuar tendencë rritëse në 3 muajt e parë të vitit, ndikuar nga shitja e karburanteve dhe ushqimeve. Instat raportoi se indeksi i volumit të shitjeve në tregtim me Pakistan, i llogaritur mbi indeksin e shitjeve në vlerë të deflatuar, arriti në 113.9% në 3 muajorin e parë të vitit 2023. Ky indeks shënoi një rritje prej 4.7% krahasuar me 3 muajorin e parë të vitit kaluar. Të përshtatura sezonalisht, shitjet në volum janë rritur 0.9% krahasuar me 3 muajorin paraardhës. Të dhënat e tjera të Instat treguan se ndonse shitjet e karburanteve dhan ndikimin e tyre kryesor në gjallërimin e tregtisë me Pakistan. Importet e karburanteve për 3 muajorin e parë ishin 128.000 ton, me një rritje prej vetëm 0.9% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërsa sipas të dhënave të tregtisë me Pakistan të Instat, në grupin tregti hidrokarbure në njësi tregtare të specializuara, volumi i shitjeve është rritur me 5.0% krahasuar me të njëjtin 3 muajor të vitit kaluar. Edhe gjatë vitit të kaluar, kur të dhënat e doganave treguan për një rënje të importeve të karburanteve në sasi, Instat raportoi për rritje të konsumit në volum të karburanteve. Pas përplasjes së fundit ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, ish-ministri i punëve të jashtme të Shqipërisë Pascal Milo thotë se mes shqiptarësh do të kemi më shumë diplomaci se bashkëpunim vllazëror. Milo tha se beson që ideja e Ramës për asociacionin e komunave me shumicë serbe është iniciuar me miratimin e niveleve më të larta europiane dhe të departamentit amerikan të shtetit në mënyrë që të bëhet sa më i plot rrethimi i Kurtit në vorbullën e presionit ndërkombëtar. Rama e pëlqen debatin dhe polemikën, por Milo thot se këtë erë është ndjerë keq se po godiste me gjyle të uaja muret e jashtme të Kosovës. Ai e ka parë emocional si rrallëherë kryeministrin shqiptar në konferencën e fundit për media, ku paralajmëroi se bashkësia euroatlantike po përgatiste masa sanksionuese ndaj Kosovës. Sipas ish-kryet diplomatit shqiptar, Kurti me siguri e ka lexuar edhe shqyrtuar draftin e Ramës për asociacionin, por deklaron të kundërtën, pasi ai në parim dihet i tradhtuar nga Rama që nuk e informoi atë paraprakisht dhe së dyti që nuk e mbështet në rezistencën e tij kundër presioneve euroamerikane. Kryeministri i Republikës Kosovës Albin Kurti në seancën e kuvendit ku diskutuar për situatën në veri të vendit dhe përrëmbimin e 3 policëve brenda territorit të Republikës Kosovës, tha se ka biseduar me ambasadorët e Kuintit, përvajsues diplomatik dhe zëvës ambasador të shteteve të tjera, ku sipas tij ka shprehur indignatën për mos reagimin e KFOR-it lidhur me rastin e 3 policëve. Kam folur edhe me Escobar dhe me ambasadorin Ovenier, me të cilët gjerë gjati kam informuar për situatën dhe indignatën se kanë kaluar më shumë se 30 orë dhe skemi deklaratë të KFOR-it, ka deklaruar kryeministri duke shtuar. Mbrojtja e vijës kufitare është përgjegjësie përbashkët e KFOR-it dhe policisë sonë. Në rastet kur agresioni është i përmasave ushtarake, përgjegjësia e mbrojtjes së vijës së kuqe do duhet të ishte e KFOR-it. Prandaj ne jemi ende në pritje të KFOR-it që të marrë përgjegjësinë efektive për ushtrimin e funksionit të saj, mbrojtës që t'i kthejë në Kosovë policë të rrëmbyer dhe të ndëshkojë këtë shkelje flagrante të integritetit territorial. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se me përfarësuesit e Kuintit ka diskutuar për të gjitha aktualitetet në veri të Kosovës, si dhe arrestimin e 3 personave të armatosur që ndodheshin në territorin e Serbisë Qendrore. Për dallim nga juni, i përmbahemi kartës OKB-s dhe rezulotës së OKB-s dhe për ne Kosova është pjesë e territorit të Serbisë në përputhje me kartën e OKB-s, ashtu si Donbas është pjesë e territorit të Ukrainës në përputhje me kartën e OKB-s. Atë që përkrani kur bëhet fjalë për Ukrainën, ju nuk e përkrani kur bëhet fjalë për Serbinë. Serbisi duhet një Kosovë e pavarur për të dalë nga iluzionet dhe gabimet dhe krimet e së kaluarës dhe për të orientuar zhvillimin e saj në të ardhmen në përgjithësi. Kështu është shprehur Nikola Samaric, historian dhe profesor në Fakultetin Filozofik në Beograd. Unë shoh gjithashtu lobim të rrezikshëm nga Beogradi dhe Moska, dhe le Zagreb në qarshet e semajtë socialiste pranë patriarkut serb. Dresa t'i vendosin kufi të qartë, Vučić nuk do të tërhiqet nga ato synime, të cilat kanë qenë thelbi politikës serbe 120 vitet e fundit të shkaktojnë përkohshmëri, paqëndrueshmëri dhe fatkeqësi, theksoi gjithashtu Samaric. Ai beson se forcat e shtuara të KFOR-it në veri të Kosovës për momentin po kontribuojnë në ndarjen e Kosovës. Duke kujtuar deklaratën e fundit të kryetarit të listës serbe, në të cilin ai shpreti i kënaqur me përforcimet e miratuara nga KFOR-i, në kuptim që ata respektojnë angazhimet e marra dhe se ai u beson atyre. Kjo është një situatë absurd, ku perëndimi po ndeshkon Kurtin dhe po lejojnë Vučić dhe miqtë e tij
Në Bosnjën e Maltezi të bëjnë pothuajse gjithçka që duan, u shpreh Nikola Samarigj. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell ka bërë me dije se javën e ardhshme do të ftojë një takim Kosovë-Serbi në Bruxelles për të menaxhuar, siç tha ai, krizën në veri. Kryediplomati nuk ka treguar se në çfarë niveli do të jetë ky takim, por sipas të gjitha gjasave, atje duhet të jenë kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Duke parë situatën që po përkejsohet çdo ditë dhe me synim menaxhimin e krizës, do ftoj të dy palët Kosovën dhe Serbinë për një takim këtu në Bruxelles javën e ardhshme. Kështu ka deklaruar ai para gazetarëve para nisjes së takimit të ministrave të brendshëm dhe NATO-s. Kryeministri Edi Rama, i cili është duke bërë përpjekje për të bindur kryeministrin Kurti që të pranojë kërkesat ndërkombëtare për deeskalimin e situatës, gjatë ditës së djeshme ka reaguar lidhur me rastin e tre policëve të Kosovës që u rrëmbyen nga forcat speciale serbe. Edhe pse kjo u konfirmua nga autoritetet policore në Prishtinë, Rama në reagimin e tij të parë ka thënë se do pres fjalën e fundit të KFOR-it për të dhënë një qëndrim, meqenëse Shqipëria është pjesë e NATO-s. Kush thotë se po heshtim apo kush kërkon Konti edhe benzin zjarit, duke ngritur akuza ndërkohë që KFOR po investigon rastin, nuk do t'ja di as për Kosovën dhe as për Shqipërinë, por vetëm për luftën e stërhumbur politike me mua apo për politikën e luftës imagjinare me Serbinë. Prandaj më duhet edhe një herë t'i kujtoj se Shqipëria është pjesë e Bashkësisë Euroatlantike dhe ka fiks të njëjtën linjë të kësaj bashkësie, e cila bombardoi Serbinë dhe krijoi shtetin e Kosovës. Ishte ky reagimi i kryeministrit shqiptar. Por duket se KFOR-i nuk do të nxjerrë ndonjë konkluzion final lidhur me vendodhjen e policëve të Kosovës që u rrëmbyen. Kështu ka shkruar në një tjetër postim Edi Rama. Ai ka theksuar se pavarësisht pretendimeve për vendodhjen, tre policët duhet të kthehen në shtëpi dhe ka shtuar se qyshdie është fokusuar 100% për lirimin e tyre. Rama gjithashtu ka thënë se deeskalimi mbetet prioriteti prioriteteve dhe pikat e caktuara nga Bashkimi Evropian duhet të përmbushen sa më shpejt. Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar në lidhje me situatën mes Kosovës e Serbisë. Sipas Dash, Prishtina e Beogradit duhet të ndërmarrin hapat e menjëhershëm për të ulur për shkallëzimin e tensioneve, ndërkohë që mes masave përfshihen dhe lirimi pa kushte i tre policëve të Kosovës të ndaluar nga Serbia. Pritshmëritë tona për të dyja palët janë që Kosova dhe Serbia duhet të ndërmarrin hapat e menjëhershëm për të ulur tensionet. Kjo përfshin lirimin pa kushte të tre oficerëve të policisë së Kosovës të ndalur së fundmi. Ne besojmë se të dyja palët duhet të ndjekin planin me tre pika që është saktuar nga BE. Si pjesë e kësaj, kryeministri Albin Kurti dhe qeveria e tij duhet të sigurojnë që kryetarët e zgjedhur të kryejnë detyrat e tyre kalimtare nga vende alternative dhe të tërheqin forcat policore. Ne vazhdojmë të dënojmë dhunën e papranueshme kundër trupave të udhëhequr nga NATO ndaj forcave të rendit dhe gazetarëve. Sekretari Antony Blinken ka pasur biseda me partnerët në rajon për këtë çështje. Ka deklaruar se dhënë si dash në një konferencë për shtyp. Pas rëmbimit të tre zyrtarëve policor në afërsi të Leposavić, ka patur një reagim nga Ministria e Mbrojtjes e Serbisë, e cila mohon përfshirjen e ushtrisë në këtë aksion. Ushtria serbe nuk mori pjesë në arrestimin e tre anëtarëve të armatosur të të ashtu quajturës policie Kosovës. Insinuatat e Albin Kurtit se ushtria serbe është përfshirë në rëmbimin e tre policëve të Kosovës brenda territorit Kosovës janë vetëm vazhdimësi e fushatës e gënjeshtrave, manipulimeve dhe dhunës ilegale të kryera ndaj serbëve nga autoritetet e Prishtinës, thuhet në këtë reagim. Po ashtu, Ministria Serbe pretendon se nuk e ka kaluar kufirin dhe se ka kryer detyrat në përputhje të plot me rezolutën 1224. Ushtria Serbe bashkëpunon ngushtë me forcat e tjera të sigurisë Republikës Serbisë dhe KFOR-in, me të cilin ban kontakte profesionale në të gjitha nivelet për të monitoruar situatën në teren, si dhe për të ruajtur një mjedis të sigurt, thuhet në reagim.